pas kemi edhe lidhjen e Getinjës me Vivienin që dështoj. Kompeticionit, po. Dhe ajo ka ndodhur aty në Big Brother. Po. Po, si she? Njerëz që shkojnë me kërku fatin e jetës në emisionet publikisht. Janë më shumë, mendon që ka të bëjë më shumë realisht me atë se dëshirojnë të gjejnë dikë apo janë më të prirur që të marrin vëmendje dhe të bëhen figura publike sepse në fund ditës të e ofrojnë të formate. Është fatkeqësi ku na lejojmë me personalitetin tonë, me u bë pjesë e një diçkaje për me kriju famë. Kjo pjesa e diskualifikimit një emision në Shqipëri ku femrat një djalë dul ta kem dikon me 10 femra edhe deri sa erdhë në përfundim edhe diskualifikoi kë. Kush është një person që mu të më diskualifikoj? Unë vetës për jep një qmem edhe për jadon mundësin që ai mu për një kohë, të më thëtë, unë ty nuk për të shëtë qështu. Është shumë nërmale njerës kur të njohin që me pas gjona cilat nuk i pëlqenjë. Mirë, po për me funksionu diçka... Me diskualifiku prej... Po, është marrë një mashtu, me bu femrat gore për të... Pa dhe shumë, edhe tek femrat është e njëjta. Në Shqipëri ka qenë... Në Shqipëri ka qenë një mashtu me shumë femrat. Që unë njëtë edhe nëse kur... Edhe nëse kur nuk isha martu... Unë për e lidhe me një reality show që është në Gjermani e ka Derbaqë, dhe është një moshkull, i ka diso femra, edhe i ka përshem nëse janë 10 femra, i ka 9 trëndafila. Nëse cilin epizod, a i e ka nga një trëndafila më pak që i bje me i eliminu. Këtë rast, kush janë femrat me bo gardë për një moshkull? Nëse, është e kunder, po mendej është reciproke. Po edhe njëjtë dhe nëse është e kunder të një. Me bo një loj të tjilë. Unë e isha këto lojna isha që për famë. Isha për me mri ma shpejt tjetë pjesë e showbizit, ta fitoj një punë, komentohet në televizion, qoftë ta ketë një brand, qoftë bëtë pjesë në reklame, që unë mendoj që njerës nëse kontribuin të vetja, mundën me arritë, me qenë pjesë e formatit publik edhe me punën e tyne. Kush e ka njoftë flakën? Kërkush. Kush e njësot flakën? E njën është ta prej emisionave cilat debatuën tema sociale. Mirë po, a do të njëhet flakën nëse ka me dollë me bu një diçka tjilë? Sigurisht që... Foma që i këshë me marrë, këshë me qenë... Foma që në Instagram... Kanë më bo milion shmirë, po onë, personaliteti jam, i kryum, diri më tani, nuk e pranon një diçka tjilë. Nuk e kështë të leru ndështë. Edhe... Mendoj që edhe fama që vjen prej qasojna, në më thonë është fama e masës të cilët të kategorisë që gëzohen, jo, po janë shikues të qasoj... Qati formati, po. Të përshamu... E përmendi që njëhet kërë shkojnë edhe debatojnë për tema sociale. Njerëzit me integritet, nuk përdu me paradjiku, njerëzit me integritet të lartë, me intelektualitet më të lartë, të zhvilluar që ndjekin tema sociale edhe e vlerësojnë mendimin e një profesionisti, e njohin, do më thonë. Tash nuk qohet ai tipi që banë, për shembull, TikToka gjithçka, për shembull, do... Ma mirë s'po tham heq, adin, se po tash edhe njerëzit ndohen në kategorit të ndryshme se qfar personalitet është ndjekin në rritë sociale. Regjia më ka të regu gati që 10 minuta që kemi telefonat edhe në pas ka i, kështu që nëse e kemi ende në linë, ndjesht. Alem për shëndetje, e kemi ende në linë, apo... Po, po, ndjedhje, ndjedhje. Mirë më ndjes, ndjes për pritjen, fillimisht. Kërkoj falje se unë kesh du folje. Jo, po dhe kur po flasim për dashni po hupëm. Shto që na kuptan, a? Po, po që shqipë. Sa janë të vërteta këto lidhjet, ose dashnia që mundet më kriju mrena një emisioni, me thonë pak ma tjesht? Paj, borë. Mërë dhe mas borë i përshëndes juve. Faleminderit shumë. Në emisioni ju e jënë sot në Prishtinë. Shumë faleminderit. Kjesë në përstin e bone e kontrolë që të.
perfect, shpresoj që je mirë. Ne edhe besoj se po mirë, Prishtina ishtë mirë, kontrollën e bona mirë. Perfekt, edhe te kje pjesa e dashnisa, është mirë më u lidhë në emision? Me gjithë gjith nusën në emision. Po, ku me e marë ato me ej, u shojës, tash une për veti tash që ka, po e ta jurenia duhet tash me ditë, edhe mës më prish me ta, më shku me jetë gate, me tanat mirat. A te bëjnë edhe që edhe një pytje tash lidhur me juve, sepse nga zoni po më t'i gëllëni që jeni pak më në moshë, dhe po besoj që e keni prej katë pjesën ku kryesisht nusët i keni marë me mësitni ose në gjaj shumë. Po, unë masporim, unë që 29 vjetë gati 30 i kom po martesë. Okej. Unë e vetë për veti e kom marë, së kujtë tash që për marë në vetë tash. A ti e kësë gjithëve? Unë vetë ku e kom begenisë, vetë e kom marë, vetë e kom po të shpia, vetë e kom po dasme. Perfekt. E kom po dasme që duhet me dhomë. Perfekt. Ti e pas ke posë fotin e mirë që e kësë gjithë vetë, shumë të tjerë nuk e kam posë një fatë të tilë, ka vendosë zikush tjetër për ta. Ja, unë e kom gjithë në shkollë. Po, perfekt. Ti e pas ke gjithë, perfekt. Po tash, në rast se, ishe qeni ri në këto kotë që përjetojmë ne. A e kështë po të arsyshme me shku me kërku një nuse në emision, me dalë në televizore, me tregu që pe kërku një nuse? Qyre, une për në emision, i shodha nuk e bëj kanë më shku në emision e me gjoj një nuse. Okay. Aj një që shku në emision e gjoj një nuse, aj nuk u përmuhiq. Tash dollëm në... Atë se qka deshta me edit, sepse nuk e kisha t'kjort nëse po më kuptoj e sakë se qka po thoja. Falim derit shumë edhe njerë për kohën, inderum. Edhe unë ty të përshëndes, shëqyse të kemi ty një misionin e mërkodushëm. Shumë falim derit, e blenë shumë. Shumë, ata nuk përshër kushin ata, ty se jem në autobus të shku për pirë, jem? Na të zakon shumë. Kisha posjev e ditë kushin ati në emision. Po, e kemi valin, e kemi shëndritin e dilarën zakon shumë të emisionit si dhe... Valin e dirin e kisha përshëndes shumë, jeni të mërkodushëm. Edhe floka i merin sociologën që kemi posë disa herë, për besoj që... Unë e përshëndes ata shumë, që si emisionet mira janë, gjithë këndë më konë emisionet mira janë. Falinderit shumë, ishte shumë knatësi. Pash një ditë të mirë me Gjosa e Vrejta, po në ndjeka prej autobusit ose prej radios ose. Kemi një telefonat tjetër. Kemi gjithë andej. Alo, përshëndetje. Pisatim. Okej, presim disa sekonda. Alo, përshëndetje. Disa sekonda, ty ka përcyn. A, zotri Besnik është. Përshëndetje, zotri Besnik. Uroj, tjeni mirë dhe të keni vëllu ditë mirë. Mire kemi një zditën, sot koha e mirë, kështu që kur po ka djelë, për rëzatën edhe për ndikon pozitivisht edhe të këni. Ajo që ndronë. Po shpesoj se edhe ju e keni një zditën në gjaj shumë si një mirë. Dita është e mirë, po isha do më kisha nevoj me vazhdu pasaportën. Okej, zëtë një Besnik, që ka me ndonë? So janë vërteta lidhjet që kryohen në formate televizive? Ta është të quajtura reality shows. Nëse më lejoni me bo një, me përfundu mendimin, isha i lumëtën. Pa dyshim se. Jo thamë drejtën, unë jam... absolutisht njeri që